Të dashur miq, Sulejmani alayhiselam ishte djali më i vogël i profetit Daud. Kur i ndroi jetë babai, ai mendohet të ishte në moshën 13 vjeçare. Edhe pse në moshë të vogël, shpesh herë profeti Daud alayhiselam është konsultuar me djalin e tij në disa gjyqe dhe vendime që kishte për të marrë. Madje sipas ajeteve dhe haditheve, mësojmë se në tre prej tyre ai kishte gjykuar më saktë se i ati. Zoti me këtë na tregon se ai ishte shumë i lidhur me krijuesin e tij, i devotshëm, i zgjuar, i urt dhe largpamës. Në lidhje me këtë në Kur'an thuhet: "Ne Daudit i falem Sulejmanin, rob shumë i mirë dhe shumë i kthyer nga Zoti." Profeti Sulejman alayhiselam ishte profeti i cili ka patur pushtetin më të madh në historinë e njerëzimit që mund të arrijë një person. Kjo si pasojë e pranimit nga ana e Allahut të gjithë pushtetshmit absolut të lutjes së tij. Ai tha: "O Zoti im, më fal mua dhe më dhuro asi pushteti që askush pas meje nuk do ta ketë. Vërtet ti je dhuruesi më i madh." Kështu përveç pushtetit mbi njerëz si profet mbret që ishte, Zoti i dha atij pushtet mbi shpendët dhe insektet, duke mësuar atij gjuhën e tyre. I dha pushtet mbi xhindët, duke i nënshtruar ata në urdhrat e tij dhe duke përfituar nga shpejtësia dhe forca e tyre. Njëkohësisht i nënshtroi atij edhe erën, e cila e transportonte atë bashkë me ushtrinë e tij dhe i dërgonte rehet për shi atje ku ai dëshironte. Le të shikojmë se çfarë thuhet në Kur'an në lidhje me këtë. "Ne i nënshtruam erën sipas urdhrit të tij, që ajo të ecë lehtë dhe nga të dëshiroj ai. Ja nënshtruam erën që paraditja e udhëtimit të tij për të shkuar ishte sa një muaj dhe pasditja e saj në të kthyer sa një muaj tjetër. I bëm atij të rrjedh burim i remit që buronte bakër i shkrir dhe me urdhrin e Zotit të tij ja nënshtruam xhindët që punonin sipas dëshirës së tij për çdo ndërtim dhe zhytje në ujë." Këto janë mrekulli që Zoti ja kishte dhuruar profetit të tij, por në kohët e sotme moderne e kemi më të lehtë të besojmë në realitetin e tyre, pasi sot shohim aviona dhe helikoptera që kryen pothuajse një funksion të ngjashëm. Në fakt i gjithë ky pushtet, sa ishte një mrekulli, ishte edhe një sprov për Sulejmanin alayhiselam. E veçanta e këtij pushteti dhe civilizimit të madh që kishte arritur Sulejmani alayhiselam ishte se ai nuk kalonte as edhe një ditë pa e falendëruar dhe madhëruar Zotin e tij për gjithë këto mirësi. Një ditë të vetme që harroi falënderimin, Zoti e përshkruan kështu në Kur'an. E ai tha: "Unë i dhash përparësi dashurisë së kuajve ndaj Zotit tim, ndërsa dielli u fshe dhe prëndoi." Dhe kështu u pendua dhe i kërkoi falje krijuesit për harresën. Në këtë mënyrë ai e kaloi me sukses provën e të pasurit pasuri, mirëqenie dhe pushtet, sepse mirësia kërkon falënderim, gjë që ai e bëri më së miri, ndërsa sprova kërkon durim. Këtë herë, pas gjithë këtyre mirësive, Zoti e sprovoi atë me shëndetin e tij. Ai u sëmur aq shumë saqë smundja detyroi të zërë shtratin dhe të mos lëviz fare për një kohë të gjatë. Dhe kështu pas gjithë këtyre mirësive, pasurie, mirëqenie dhe pushteti, ai e shijoi ndjenjen e të qenurit një hiç i pafuqishëm përpara madhështisë dhe fuqisë së krijuesit. Zoti thotë: "Ne e sprovuam Sulejmanin dhe mbajtëm në postin e tij si një trup, e pastaj u rikthye në gjendjen e parë." Të nderuar miq, të kishte qenë gjë kjo botë që ndronte Sulejmani alayhiselam. Ai që Zoti kishte mundësuar kontrollin dhe pushtetin e të gjithë rruzullit toksor, por ja që kjo jetë nuk është gjë tjetër veç se një përjetim i përkohshëm. "Inna ma hadhihi al-hayatu ad-dunya mata'un wa inna al-akhirata hiya darul karar." Jeta e kësaj bote nuk është gjë tjetër vetëm se një përjetim i përkohshëm, ndërsa bota tjetër është ajo e përhershme. Allahu na mëson besim, përkushtim, mirënjohje dhe durim kundrejt çdo mirësie dhe sprove që vjen nga ai, ashtu si të profetit Sulejman alayhiselam.